Partia së Lirisë dhe një ato të Shkodrës, koalicioni i Shtëpisë së Lirisë, zoti Bart Spaia. Humbje drastike dhe rënje krahasuar me zgjedhjet e vitin parë, pati Partia Demokratike zyrtare për kandidatët e zotit Basha, ndërsa grupi i deputetëve një zëri, një pjesë e mirë e tyre në mbledhjen e mbrëmjes djeshme i kanë kërkuar zot Basha që të marrë përgjegjësi apo dhe të largohet, pra të jap dorëheqjen. Në lidhje me gjitha këto zhvillime, do të kemi mundësi që të diskutojmë në këto momente me mua në studio bashkuar zoti Luciano Boçi, deputet i Partisë Demokratike. Mirëdita dhe mirë se vjen në Report Televizion. Spar do një koment, një opinion tuaj të parë për rezultatin e 6 marsit, mbi gjitha për partin demokratikës, do dalim dhe të kështë pjellirisë, për partia demokratike nuk fitoj në asë një bashki. E prisja? Nuk mund them që të barazohem me rezultatin dhe paraqitem si parashikusi mirë, edhe nuk e prisja, por ajo që prisja më shumë ishte fitoria e kandidatve opozitar në raport me majoritar, që ose ne bëjmë atë parashikimin të sakt dhe jo brënda këtyre parashikime të imta. Pasi betejë kërësore ishte me majorancën. Një majorancë që djetë që është ullur mbi pushtet dhe abuzon me pushtetin në forma, në mjetë dhe mënyrat ndryshme, ka ullur mirëqenien e shqiptarve dhe është një qeverisje që interesin e drejton drejt një grupi caktuar dhe jo drejt qytetarit. Aktet korruptive janë eksklamative, thirse, kemi ministrat arrestuar, ministrat dënuar, kemi afera të denoncuara, të provuara, të faktuara, dhe ky është ai ambienti politik që prodhon një rezultat politik. Dhe kur ky ambient prodhon një rezultat të çuditshëm, atëherë rezultati është i papritur, por këtu duhet parëm pas dhe dalim tek zhvillimet e brendshme në opozitë, në brenda opozitës, ku besueshmëria e elektoratit e mbështetësve ka rënë ndaj Partisë Demokratike, nuk po flas për pjesët e ndryshme të saj, sepse nuk është korrekte në këto momente. Dhe unë vazhdimisht, sikurse të tjerët e kanë shprehur që ka një distancë shumë të madhe tritur midis selis dhe antarësisë Partisë Demokratike, e dëshmuar kjo në akte të ndryshme, në deklarata të ndryshme, në qëndrime të ndryshme, përjashtuese, themi lënje në fjetje të problematikave, të mos bërjes e analizave, të mos sjelljes së Partisë Demokratike si një parti në opozitë dhe të një partije të organizuar, por të një partije të çuditshme që ka marrë një formë jo adeguate në përputhje me misionin dhe rolin e saj dhe organizimin që ajo duhet ketë. Të gjitha këto sollën një pasojë rënje besueshmërie dhe ku e shohun pjesëmarrja e ulët dhe mos pjesëmarrja është mos besim ndaj opozitës. Po mos shumë diktaj që nuk kanë pjesë i përkasin, po e themi opozitës, apo jo, në bindjen time i përkasin opozitës, majoranca në vota absolute, nëse ne marrim numrin e votave, po ka rritje. Shihet që jo, nuk ka rritje, sepse kam dëgjuar këtë, ka rritje, sepse flasim me përqindje numri votuesi. Po me përqindje. Në vota absolute, pra në numër votash të marra në mbështetjet e saj, është poshtë kufirit saj maksimal, por është tek mbështetësit e saj. Tek mbështetësit. Dhe nuk ka ndonjë zhvillim. Në këtë rast, pjesa e mbetur që nuk ka ardhur të votoj, është pjesë që ka humbur besimin, por që ishte e gatshme në mendjen e saj të votonte opozitën për shkak të zullumeve të themit të qeverisë dhe nuk e ka bërë për shkak të rënjes së besimit të luftës së brendshme brenda Partisë Demokratike dhe mënyrës së sjelljes ndaj kësaj lufte, sepse themi luftë në thonjë se ato janë procese politike që ndodhin brenda partive politike, ka zëra ndryshe, ka mendime ndryshe, ka zëra edhe për zhvillime procesesh brenda partisë që zgjidhin ngërçet politike dhe shpeshherë është përmendur dhe jo vetëm është përmendur, por është kërkuar në një kuvendadës 11 që partijet kalojnë proces votimi. Votimi është shërimi çdo plage të brendshme të një force politike, është ajo mrekullia e votës, dhe palët pajtohen në një pikë, jo thjesht në negociata dhe ulje tavoline, në pranimin e vullnetit të antarëve të saj. Dhe mos kryerja e këtyre proceseve bëri që kjo pjesë që themi ne nuk është e majorancës, por është e opozitës, qartësisht e opozitës, të mos shkoj fare në kutin e votimit, dhe vetëm pjesa më militante, pjesa më antare, më partijake, isha ajo që ju drejtua kutive të votimit, dhe qartësisht ajo refuzoi atë që ne konsiderojmë vlerë më të madhe logon e Partisë Demokratike. Nuk u votua logoja, jo se kandidatët e përzgjedhur kishin cilësi inferiore në raport me kandidatët e Shtëpisë së Lirisë, unë them njohë gjithë personalisht për shkak të aktivitetit,
kishin cilësitë e tyre pozitive, se cili për tyre nga ana personale meriton të tishtë. Po, refuzua lodhës, u refuzua vetë propozimin, mënyra dhe ardhjes propozimin. Sepse ndosha kjo nuk është cekur. Antarët, kandidatët e shtëpisë lirisë, ishin të përzjedhur nga vetë antarësia. I kemi kërkuar shpesh këte, primaret, ka një afeksion, antarësia e ka zjedhur vetë dhe përgjithsinë e ka vetë dhe e voton dhe e mbështet, ishte me primare dhe kjo duhet bërë, ndërsa kandidatet e sjell, me urdhër nga lartë, pavarësisht cilësive të tyre, refuzohen gjithmonë dhe refuzimi edhe mungesa e besimit, të gjitha këto solën që sot Partia Demokratike si logo, të jetë në ditën e saj më të vështirë, është në rekord historik të 30 viteve, është votuar më pak në top 30 vite. Asë në 97 nuk ka ndodhur kjo, madje është shumë rëndë. Përveç kësaj analize, prisi që ti ishte në shifra kaq të ulta? Unë prisja që të kishe pjesëmarrje në radhë parë, kishte revolt, por mënyra si është sjellë opozita ka sjellë këtë pasoj mungese revolte. E shequr ajo spina e revoltës me mënyrat e organizimit, thash, me mënyrat e komportimit edhe ndaj masakrës së 25 prillit, por edhe para masakrës në atë themi ritual protestash që nuk prodhonin asgjë, duke fikur në progresion shpirtin protestues, jo thjesht të njerëzve që dalin në bulevard, por të shoqërisë ndaj së keqes. Sot jemi, domethënë, në një, themi, situatë latente. Kemi një pranueshmëri shumë të madhe të shoqërisë shqiptare, të votuesit shqiptar të së keqes që ndodh. E keqja është bërë kaq e zakonshme në jetën tonë sa ne themi, mos e ka dhe më keqesh. Ajo shpreha e famshme dhe kjo ul forcën reaguese dhe këtë forcë reaguese, domethënë, e ndezin partitë politike, e ndez opozita. Kur opozita heq fishat e kësaj revolte që me të vërtetë u ngjall me foltoren, atëherë edhe publiku nuk reagon, se pritet ndonjëherë pse nuk reagojnë njerëzit, por sepse indicet i marrin nga forcat opozitare që janë përfaqësues të revoltës tyre dhe cilljes ndaj padrejtisë. Kur hesh një parti politike që është në opozit, kur hyn në negociat me atë që pretendohet që i ka grabitur votën, atëherë dhe votuesi është shumë i mençur, është lexues i mirë dhe ai e kupton që s'duhet ketë reagim dhe nuk reagon, sepse shpesh flitet po ka marrveshje, marrveshjet nuk janë thjesht ulemi ne, jemi këtu dy të firmosim diçka. Marrveshjet politike janë edhe nën kontekst, janë në mënyrë sjellje, në mënyrë reagimi, në mënyrë të shpërndarjes e interesave, jo drejta. Dhe kjo sjell më pas edhe pasojnë që shoqëria të mos reagojë dhe mos shkojë më në kutinë e votimit. Pra, nëse ka një alarm sot, anë se po e vazhdojmë, alarmi më i madh krahas debatit që bëjmë ne është për çmimin që ka votuesi shqiptar ndaj politikës. Shife pjesëmarrjen, vetëm gati 30%. Pra, këtu ka urrëtie, jo thjesht për çmim, ka urrëtie ndaj politikës. Politika është përgjegjëse për gjithë hallet, problemet dhe në retorik, por edhe në faktim. Në mënyrën si jetojnë keq sot shqiptarët, mënyrën si ndërtohet ardhmja, mënyrën si ikin dhe largohen nga Shqipëria. Dhe kam pjesët e tyre, e mban me interesa, e mban me punësime. Ka ikur pjesa e revoltuar, ka ikur, kanë ikur trit. Kanë ikur ata që mbetën pa një burim të ardhurash, pa një punësim, por janë forca opozitare. Dhe normal që ai do e ruaj, si e ruan? Po e ruan me punësime fiktive, para zgjedhjeve. Shumë thjesht kur jemi pushtet. Po, po shumë e thjesht. Dhe ato, nëpërmjet edhe një strukture, themi, mirë të organizuar të patronazhistëve, sillen për interesat e vogla, jetike, të mbajtjes frymës gjatë drejt kutisë votimit. Pra, në Shqipëri, mekanizmi i votës është prishur në Shqipëri, sepse janë këto ndërhyrje dhe qytetari nuk vjen të votoj programin, të votoj të ardhmen, a i voton egzistencën, sepse këtu i kanë quar njerëzit në egzistencë, dhe a i thot, unë dua të ruaj egzistencën time, të familjes time, të sigurisë minimale, të sigurisë asaj që është deri tek ushqimi, se sa të rezikoj, të ngarkoj plaçkat dhe të largohen nga Shqipëria. Pra, ka humbur mekanizmi i votës nga kjo majorancë. Detyrën për ta prishur situatën, ka opozita. Dhe me këtë përshkrimi bi detyrë shumë, por shumë e madhe. Shumë e madhe për balë kësaj situatë që është kryu. Shtëpia e lirisë, okej, forcë dytë? Jo, forcë dytë, jo. Shtëpia e lirisë ishte një regjistrim, po. Jo, me forcët dytë në renditje, mendova se forcë politike, si dalje, si logo. Si koalicion, si... Po, në këto zgjedhje,
Nuk e di, po e themi çfarë objektivi kishte dhe çfarë do të bëj pas 6 marsit, apo çfarë do të bëj? Objektivi në zgjedhje gjithmonë është objektivi i ditur, fitimi i zgjedhjeve dhe fitim i bashkive. Nuk ndodhi tek bashkitë e tjera në mënyrë thash, do të them, çuditshme. Për shkak të asaj pritshmërisë të Shkodrës. Po, prisnim Lushnjën, prisnim Durrësin, për gjithë ato gjëra që kanë ndodhur në Lushnjën në mënyrën si është menaxhuar, po bashkia, prisnim në Durrës për mënyrën si është menaxhuar Durrësi dhe prandaj dhe thashë çuditshme. Pra në zgjedhje hyet për të fituar dhe Shtëpia e Lirisë, duke pasur mbështetje të fortë në bazë nga antarësia e Partisë Demokratike që pretendohet të zbërthehesh pasuror si mbështetje edhe në publik, kërkonte që t'i fitonte të gjitha bashkit. Betejat janë beteja, mekanizmat e pushtetit funksionuan në mënyrë perfekte, patronazhistët bën detyrën e tyre, administrata bëri detyrën e saj, i detyroi siç bëri në 25 prill, me familjar, me të njohur, me interesa, me biznes të trysnuar që t'jepnin një mbështetje për një afat, se edhe afati ka ndikuar minimal një vjeçar, ku ajo pjesa e luftës së madhe me shpirt nuk duket se ka atë kuptim për një vit, thot ai, po un po e pres dhe po e bëj. Por nuk është se është ky mekanizmi psikologjik që ndikoi. Thash ka mekanizma të tjerë. Dalim tek Shtëpia e Lirisë, rolin dhe funksionin e saj si koalicion e realizoi në mënyrë të pjesshme, jo në mënyrë plot, arriti një sukses për kohën e shkurtër që pati në dispozicion, që edhe të paraqitesh si forcë ose si koalicion i besueshëm para zgjedhjeve, por themi që suksesi një objektiv kryesor dhe parë për dalë sipër Partisë Demokratike arriti, megjithëse ngarfut është për të fituar, po arriti më shumë se sa PD-ja, sepse këtu është diferenca kush është PD-ja vërtet, PD-ja e Selis apo PD-ja e Antarësisë. Prandaj pyetja që forca e dytë është se është PD-ja e Antarësisë, është ajo që e shpalosi forcën e saj dhe që meriton mbështetjen edhe të opinionit publik, sepse janë vetë antarët, thash, jo më kotë, unë pak më parë, thash që kandidatët e Shtëpisë së Lirisë ishin produkt i votës së antarësisë dhe kjo krijoi edhe ngjizjen e fortë të kandidatëve me pjesën tjetër që i mbështetit dhe i bëri dhe fushatën. Zoti Bashë, kryetari i Partisë Demokratike, dje deklaroj që nuk kam humbur asnjë garë, nuk e di pse dhe kjo është komentuar shumë, besoj e keni një opinion, mirë po pas dite dhe në mbrëmje vonë që zhvilluan mbledhje grupit parlamentar, një sër deputetër që deri dje kanë qenë mbështetës tij, të paktën publikisht ose nuk kanë reaguar kundër, i kërkuan një zëri shumë të shqetësuar, sepse ne patëm në bisedë me njërin prej tyre pak më parë, që të mbaj përgjegjësi, të largohet, të jap dorëheqjen, si e komenton? Për deklaratën e Zotit Basha jam bërë komentet, është një këndvështrim i ngusht i pjesmarjes në një betejë politike, nuk është këndvështrim i gjërë i një politikani që pretendon që nesër të jetë në drejtim të vendit. Pra është thjesht një deklaratë dalse nga situata e vështirë, por që provojmë pas edhe një reagim, edhe publik edhe mediatik, ndoshta i papër logaritur, dhe u përdor më shumë si justifikim që nuk ngjiti, siç nuk ngjisin justifikimet e përsëritura në çdo lloj situate. Ndërsa në lidhje me situatën në Partinë Demokratike, deputetët e Partisë Demokratike thjesht kanë bërë atë që vazhdimisht është kërkuar brenda Partisë Demokratike, është kërkuar nga Komisioni i Rithemelimit bërja e një procesi zgjedhor votues brenda Partisë Demokratike për leadershipin e saj, ku gjithë e cili është i ofruar dhe i dëshiruar dhe si pas ambicjeve tit, marë pjesë në i garë për zjedhjen e leadershipit, kryetarit dhe strukturave tjera të Partisë Demokratike. Pra, kemi kjo është ardhje, zjedhja, kemi ardhje të deputetve tek ideja e antarve, sepse ideja antarve e kuvëndit kjo ka qenë, kuvëndit nuk ka kërkuar të heqë pa tjetër Bashën dhe të vendosë pa tjetër Berishën. Ka kërkuar sa të shkruar e zezan barë të bëhet gartë hapet proces zgjedhor brenda Partisë Demokratike. Pra jemi në konvergim, është e vetëmja zgjidhje. E vetëmi. E vetëmja thashë vota është shëruese dhe ai që merë në mbështetjen maksimale nga antarët e Partisë Demokratike ka moralin, ka besimin që drejtoj këtë forcë dhe në pas me vizionin, me programin të bëjt besushme edhe tek votuesi. Po, edhe tek vota ka diçka. Në optikën tuaj, duhet të garojnë edhe Basha e Berisha, po çdo kush mund garoj që votohet dhe nga antarësia li dhe drejtoj? Çdo kush që pretendon dhe që votohet nga antarësia duhet garoj. Jo thjesht do garoj, duhet garoj, është një garë e hapur dhe
piese asaj themi të kënaqësisë demokracisë në një parti, pikërisht kjo është, nuk mund të ketë kandidat paracaktuar, fitus të paracaktuar, dhe për më tepër njerëz që e mbajnë me zor pastaj edhe vendin ku janë zgjedhur në një kohë caktuar dhe kur besimi ka rënë, atëherë situata zgjedhore e hapur është zgjidhja më e mirë. Do të ketë një reflektim sipas jush, më atë që ju e njihni, se keni bashkëpunuar prej shumë vitesh. Do të ketë një reflektim nga zoti Basha. Besimi im është i plot që ky reflektim ka qenë në proces. Me njërin që kam të paktën personale, sepse ja njohë mirë dhe profilin dhe kontributet dhe atë pjesën e forcës dhe mendësisë politike, ka qenë një proces që ndoshta është penguar nga faktorë ekstra, themi personal, jo personal, nga faktorë të tjerë, nga zhvillime të papritura, zhvillime që ndoshta nuk bën dhe publike, apo zhvillime tjera që mund t'jenë çështje mënyre lobimi, çështje orientimi politik në situatat vështira. Në atë çka e njoh unë, vërtet, ka qenë në një proces, në një moment caktuar, dhe vet ai do t'a pranonte fuqinë e votës, garën, por duhet, po kalkulonte, mendimin tim, momentin e bërjes së garës, sepse ekzistojnë sondazhet, ekzistojnë, shihet mbështetja, përkraja, dhe kur vetë ka mekanizmin dhe shej që mbështetja nuk ekziston, ka një shtyrje të proceseve, duke shpresuar të ndodhin dhe procese të tjera paralele pra ju, që mund të ishin favorizuese. Unë mendoj që ai e di shumë mirë, e njeh shumë mirë situatën, përvojën e ka, e di që këtë punë e zgjidh vota. Hezitimi pastaj vjen nga pengesa ndoshta edhe për te ti, apo pengesa qofte personale se njeriu ka dhe emocione për rolin dhe funksionin e tij, mos realizimin e objektivave. Se jemi qenie të komplikuara, ne bëjmë sikur duke gjykuar të tjerët, ne jemi më drejtët, në fakt ndoshta bëjmë edhe gabimet tona. Pra, por them që vota është gjithçka për te çdo emocioni dhe çdo lloj matematike. Po shumë qartë. Për deshifruar pak të që ju that, ju thoni me të njohje që ju keni dhe blethemi informacionin që ju keni, edhe Basha në një moment gjatë kësaj periudhe ka qenë deri diku i gatshëm për të hapur një proces zgjedhor. Ore thana ndryshme. Them presioni që i është ushtruar. Ushtruar ka që e ka bërë nga, që gaqë, po, nga deputetët që janë përjashtuar, presioni i bërë nga antarësia, presioni i bërë në të mendonte një proces zgjedhor. Jo thjesht antar në shumicë, por ata që kanë funksione drejtuese në strukturat e Partisë Demokratike, mund ta çonin drejt votës, mund ta çonin dhe unë them e përputhe edhe me logjikën e të qenurit në atë pozicion dhe thjesht ka qenë moment oportuniteti që nuk është gjetur ose shpresimi që presioni do të bjerë me kalimin e kohës. Ndërkohë që ky presion pastaj ka arritur pikën maksimal. Tani e këtu të pas 6 marsit. Kjo është. Pas 6 marsit. Është derdhur ajo kupa. Në qofë se besimi ndaj leadershipit kishtë rën pas 25 prillit dhe pikën kulmore arriti me shpallin o ngrata të Berishës, ai besim tani, dhe më thënë, është në pikën fundore ti dhe është shpalosur në formën politike më të prekshme të mundshme, se jemi në situatë zgjedhore dhe ku PD-ja ka rën. Dhe në këtë situatë, pavarësisht dëshirave që mund të ketë përshtyrje, procesi, konfirmim në një moment më të favorshëm, ka ardhur pika që ka ardhur pika që nuk mban më, duhet patjetër që zgjidhja të kalojë nëpërmjet procesit zgjedhor brenda Partisë Demokratike, mos harrojmë siç është kërkuar nga kuvendi i datës 19. Kuptoj. Dhe fundit fare, një zgjidhje e shpejtë nëpërmjet këtij procesi e fuqizon Partinë Demokratike së pari për zgjedhjet e vitit të ardhshëm dhe më pas për ato të përgjithshme parlamentare? Fillimi i një procesi i tillë është fillimi i ndërtimit të një besimi të ri ndërmjet një force politike siç është Partia Demokratike dhe elektoratit dhe votuesit dhe një pamje e re e vizioneve dhe ideve dhe rrugëve për të ardhur në pushtet dhe për ta drejtuar vendin në interes të qytetarit. Sepse krijon një atmosferë pozitive edhe ngjis dhe bën fuzionin e domosdoshëm me qytetarin që këtu brenda ka demokraci dhe këtë demokraci të brendshme ne e përcjellim në mënyrën e qeverisjes, por e përcjellim dhe tek shoqëria. Partitë politike janë nuklet më të rëndësishme të një shoqërie dhe duhet të reflektojnë
ato pamjen e tyre pozitive që qytetarin pas të jetë i fokusuar dhe i bashkuar me forcat politike. Dhe këto procese mjaftojnë të nisin, nuk ka rëndësi fare sa zgjasin, se zgjat procesi zgjedhor 3 muaj, 6 muaj, për mua nuk ka rëndësi fare, do krijojnë atë fushën e besimit të kërkuar, qytetari po e kërkon besimin, nuk po e gjen, nuk e ka ke Rama, ka mbaruar Rama. Rama po kalon në putinizëm, në format e qeverisjes tij, nuk po them që do bëhet fuqi ushtarake, se shaka e madhe kjo ta thuash, por në mënyrën si e ndërton pushtetin po kalon drejt kësaj, është i refuzuar në një farë mënyrë nga qytetarët, pavarësisht atyre votave që quhen vota për bashkim, por që kërkojnë të ndërtojnë një besim të ri. Nisja e këtij procesi brenda Partisë Demokratike mund të sjellë të reflektimin. Sjell, jo mund, po do ta sjellë se s'bën një reflektim dhe një ngritje besimit të votuesve tek Partia Demokratike. Zotë Borçi, faleminderit, kënaqësi që bisedon sot. Faleminderit. Shkutemi sërish në një hapësirë publicitare dhe ritakohemi më njëherë pas pak me të tjerë zhvillime.